të ndëruar të lishikuesi me këtu në provat e shfaqjes të dielat, e cila është nën produksionin e Qendrës për Kulturë. Këtu pranë meje kam regjizorin e njohur Burhan Skikuli, të cili do t'i parashtrojmë disa pyetje. Nderuar regjizor, cila ishte ideja për realizimin e kësaj shfaqje? Po, në një bisedë spontane me drejtorinë e Qendrës për Kulturë, na u parashtrua edhe ideja që Qendra për Kulturë do të realizonte si produksion të vetë një pjesë teatrale, e cila do të mbulonte një aktivitet që ata e planifikonin 40 vjetorin e Qendrës për Kulturë, por me që atje diku nuk kanë arritur marrëveshje ndër me Ministrinë për Kulturë, fatkeqësisht 40 vjetori do të shtyhet më tutje, por shfaqja gjithsesi u iniciua dhe padyshim që ja filloi punës dhe tash jemi nga fundi, kështu që të gjitha ato përgjegjësitë për realizimin e kësaj shfaqje, pra i ka marrë Qendra për Kulturë. Çfarë temë përmban shfaqja të dielat? Është një temë tepër aktuale, është një temë shumë interesante që edhe pse e shkruajtur nga një autor italian, ka ato ngjarjet e përditshmërisë që na rrethojnë. Është një temë, them, sa sociale, po aq familjare. Them, ka për trajtim atë të paraqesë ngjarjet që ndodhin në një familje, për shembull, një çift bashkëshortar. Konkretisht këtu kemi të bëjmë me një çift i cili po i bën hapat e fundit për të hyrë në atë hapin vendimtar të bëjnë martesën, pra kanë jetuar 5 vjet në fejesë në një farë bashkëtese që sot edhe kësaj dite tek ne po them po fillon të praktikohet edhe po përdoret shumë. Gjithsesi gjatë gjitha saj periudhe ky çift arrin të zbuloj, megjithatë duke u njohur me zveti, të zbuloj edhe defekte që kanë njëri për tjetrin. Kështu që vjen deri në një situatë që kupton shumë momente të cilat sa janë sarkastike, të cilat përmes satirës vetë autori ka dashur ti godet, t'i thumboj, t'i aktualizoj, t'ju a jep në djeni pra populatës si mesazh, se me gjitha të gjithsesi ne çdo çift do të përballet në jetë me sfida të tilla, por kjo që ndodh fatkeqësisht çon deri tek ajo se në dilemën e asaj se si do të përfundojë shfaqja, çfarë fundi do të ketë ato, do të ndahen këta masi zbuluan defektet njëri me tjetrin apo do të vazhdojë më tutje jeta. Përmes atij humori, përmes asaj satire të bukur aty, përmes asaj loje të mrekullueshme dhe të harmonizuar të aktorëve që kanë përzgjedhur, krijohet e gjitha ajo ngjarje që lën mbresa dhe jep mesazhin tepër aktual. Çfarë cilësi duhet të kenë aktorët për të luajtur një shfaqje? Më pëlqen pyetja që më bëre, sepse pikërisht kur u ballafaqova me këtë tekst, kisha përpara një dilemë shumë të vështirë, të rëndë për të përzgjedhur aktorët. Them, sepse këtë pjesë teatrale, gjithsesi do të duhesh të ta luajnë artistët të cilët kanë një përvojë të madhe skenike. Por megjithatë, nga përvoja e ime dhe vullneti im që kam pasioni për regjisurën, duke patur parasysh se kam një disa persona të cilët kërkoj falje, disa persona të cilët i përmbushin ato kërkesat atyre personazheve që paraqiten në këtë shfaqje,
Atëherë, duke sillur ndër mend pra Esatin që është një aktor veteran dhe i kalitur në situatat e tilla aq më tepër në komedi, duke patur parasysh se kemi të bëjmë me një vajzë shumë të zgjuar, një talente të pasionuar që ka dëshmuar vetveten në dy pjesë teatrale të tjera, Alma Kodrën, që unë e përgëzoj dhe them se me të vërtetë ka një rol shumë me vlerë dhe ajo din ta rrit vlerën e saj dhe aqë sa që ta rrit deri tek ajo që atë rol ta luaj një, në fakt të mendoj publiku se e luan një artiste profesioniste. Po në të njëjtin nivel jeni edhe ju, Rona, bashkë biseduesja ime, gazetarja pra Rona Kaba, e cila me një përpikmëri të veçantë, me një entuziazm tepër të zjartë kështu, e realizon personazhin e rolit që ka marru për sipër në një mënyrë të përkryer, kështu që së bashku me Liridonin që është një aktor po ashtu për mua i skalitur, them, të gjithë këta bashkarisht krijojnë një atmosferë të bukur, një lojë të harmonizuar, të mrekullueshme, dhe unë them që publiku nuk ka për të zhgënjur, por ka për të parë për para vetes me të vërtetë aktor profesionist, edhe pse realisht nuk jemi profesionist, por ne jemi profesionist. Gjatë shfaqjes dhe deri te nata e premierës, cili është shqetësimi i më i madh? Po, natyrisht e kam parasysh atë në paksa tremën e aktoreske, e keni parasysh, po me gjithatë, unë përdor një si regjisor përdor një sistem timin, kështu që para se të filloj shfaqja, për shembull premiera, ne bisedojmë bashkërisht, bëjmë një bisedë spontane të zakonshme të asi, që kështu që mundohem të futem paksa në vetë dije në aktori që do të luaj, ta çliroj, psikikisht ta çliroj nga ajo ngarkesa e brëndshme që i shqetëson që mase. Dhe sepse ajo paraqitja e parë në skenë është paksa më e vështirë. Mbas asaj, aktori çlirohet dhe edhe Eduard Rokicin që do të na vinë, sigurisht do ta inkurajojnë aktorin dhe çfaqja shkon rrjedhshëm, bukur, pastër edhe jep mesazhin e duhur, edhe na jep një ngjarje që publiku e pret me kënaqësi. Ju falenderoj dhe ju urojmë sukses. Faleminderit, Rona, së bashku me ty edhe me të tjerët. E fiket të dalë? Nuk e maj mend. Në më pëse e tua si kur jemi në kinema? Vetëm të djenën e kemi për të punuar. A dhe si sot një javë, ti ishe duke forë në telefon me Valentina Pena. A jo po më të regon të gjatë të mërshme, a? Ore, a ka mundësi të mos e thrasësh Pema? Po mira, nuk mund t'i thosë të gjatë gjatë javës? E po gjatë javës nuk kemi mundësi, e? Aha, do me thënë vetëm të djena me bëni përmbledhjen e javës, a? Ju përgëzoj për faktin se bëni përmbledhjet e ndajuar. Zbërtheni karakteret, i vendosin në rrethanat e javës dhe në fund i ndalin të mbledhjet e keqi. E që aktivizova, e fika, u kënaqe? Të lutë, mos u nxehni. Do na flisni pak për rolin tuaj në shfaqjen të dielat. Në këtë shfaqje unë marr si pjesë me rolin e Simones, i cili është një karakter tepër interesant. Është një personazh i cili në bazë të ngjarjes që thuret në këtë shfaqje është i pasigurt për jetën, për hapat që po e presin në jetën e ardhshme. Është duke bashkëtuar me të dashurin e vetë dhe si të tillë nga friga që i pret martesa, në përditshmërinë e tyre lindin konfliktet mes ti dhe të dashurës së ti, të cilat janë të përcjellura me sarkazm, me ironi, me humor. Në përgjithësi, kjo është një karakter i Simones, i cili
përpiqet të mbaj shëndosh familjen, edhe pse ka ato të metat e veta elementare që i kërkon një familje shëndosh në këtë shoqëri ku jetojmë sot. Jemi të rritur dhe të vaksinuara, ti do të vaksinosh për gjelozinë. E shlidhje ka gjelozia, unë thashë të shpojë nga mamaja. A tek mamaja shko vetë. Shfaqe të djelet kam rolin të quajtur Domenika, si pas autorit, do me thënë, Domenika si vendosë karakter mjaft potent, dhe po aq të rëndësishëm, do me thënë, si ne jetën në qift, ashtu edhe në trajtën e saj si femër. Është një grua e paralizuar dhe mbi të gjitha parësim të larta, por që jeta bashkëshortor, jeta në çift konkretisht, asa e sforcon, e lodha që dhe e kënaq me partnerin e tij e saj, konkretisht nuk gjen dot gjuhën e përbashkët, por që fundi sipas dokumentit është i mirë. Unë në këtë dramë e kam rolin e quajtur Sax, një saksofonist e ndej pa realizuar me jetën, i cili është një njeri që fut intriga, bën thashe theme në përçifte të shumë, ashtu që ka ndodhur edhe në çiftin e kaluar, dhe tani që futet edhe në këtë çiftin që është në këtë dramë, tek Simone dhe Domenika. Dhe ku në përmjet të cilëve, a i e gjen edhe dashurin e ti në thojza, Valentinën, dhe kështu që një rol paka shumë rebel, por me një aktor, një artist i madh, e i cili më në fund e realizon ëndrën e tij duke bërë koncertin e tij. Ju faleminderit. Faleminderit edhe ju. Në këtë shkallë jemi të gjithë miq. Një familje e madhe. Në raste të vështira mund të ndihmojmë edhe njëri tjetrin, ëh? Si bravo, atëherë merr fushën, po dhe futi punës, tre vertikalisht, tre horizontalisht, ëh? Ma vjen keq. Por unë duhet të ikim. Hey, unë jam saksofonist më rej, po këto gishtat e mi, po përgatis një koncert. Unë të mahtë. Rolin tim do të apëshruaj në tre pika. Valentina është një femër e cila jetën e saj e jeton ashtu si që vjen spontanisht. Pavarësisht dëshirave të saja, qofshin ato pozitive ose negative, Valentina çdo herë në mendjen e saj e shoqëron fakti se pas shiut çdo herë del dielli, dhe Valentina është ajo që në fund të fundit, si pas përpjekjeve të saj për një jetë më të mirë, plotësisht pajtohet me faktin që kur nuk ka më mirë, mjafton edhe me kaq. U vët gati për në koncert. Po ju lutem, mos më thoni se nuk do vini, ka muaj të tërë që përgatitje për të koncert. Ju lutem. O sot jemi parë të lodhur, e kupton? Po, këtu që janë. Po pastroja. Historinë. Po thoni që është ko lufte. Jo, është ko pache, e. Po pache, atëherë të gjithë për jashtë. Sonë të kemi koncertin e ma. Si thua, Domenika? Shkojmë dhe një? Shkojmë si